Kurani, Bibla dhe dilema islame. Pra, Kurani po afirmon frymëzimin, ruajtjen dhe autoritetin e shkrimeve të shenjta që kundërshtojnë vetveten. Dhe, ky është një problem. Ka dy mundësi. Ose të krishterët kanë fjalën e frymëzuar, të ruajtur, autoritare të Perëndis, ose ne nuk e kemi. Këto janë të vetme dy mundësi. Nëse kemi fjalën e frymëzuar, të ruajtur, autoritare të Zotit, Islami është i rrem, sepse Islami bie ndesh me atë që kemi. Nëse nuk kemi fjalën e frymëzuar, të ruajtur dhe autoritare të Zotit, Islami është i rrem, sepse Kurani pohon frymëzimin, ruajtjen dhe autoritetin e librit ton. Është njëra apo tjetra? Nëse kjo është fjala e frymëzuar, e ruajtur, autoritative e Zotit, Islami është i rrem, sepse Islami bie ndesh me këtë libër. Pra, kjo është një mundësi. Mundësia tjetër është që ne të mos kemi fjalën e frymëzuar, të ruajtur, autoritare të Zotit. Pra, nëse Ungjilli është fjala e Zotit, Islami është i rrem. Nëse Ungjilli nuk është fjala e Zotit, Islami është i rrem. Sido që të jetë, Islami është i rrem. Muslimanët duhet ta refuzojnë Biblën sepse Bibla bie ndesh me Kuranin. Por këtu muslimanët kanë një problem. Kurani deklaron se Tevrati dhe Ungjilli u shpallën nga Allahu. Surja 3, ajetet 3 deri në 4. Ai të ka shpallur ty librin me të vërtetën, duke vërtetuar atë që është para ti. Dhe ai e shpalli Torën dhe Ungjillin kohë më parë. Një në natyrë ose në thelbë, por tre personalisht, ati, biri dhe fryma e shenjë. Biri hyri në krijim si Jezusi i Nazaretit. Jezusi vdiq në kryq për mëkatet dhe u ngrit nga të vdekurit. Kurani i mohon të gjitha këto, kështu që një musliman nuk mund të thotë se ai beson në Bibël ose se Allahu dhe Zoti i Biblës janë i njëjti Zot. Muslimi e di se sipas Islamit, librat e qifutëve dhe të krishterëve supozohet se janë frymëzuar nga Allahu. Prandaj thonë të korruptuar dhe jo vetëm thonë se nuk kanë qenë kur fjala e Zotit apo diçka e tillë. Pavarësisht deklaratës së qartë të Allahut se askush nuk mund t'i ndryshojë fjalët e tij, shumë musliman pohojnë se Ungjilli u korruptua nga apostulli Paul ose nga të krishterët e mëvonshëm. Oh jo, apostulli Paul më mposhti në një farë mënyre e bën Zotin tënë të tingëlloj i dobët. Miqtë tan musliman na thonë se Allahu nuk mund ta mbronte Torën dhe Ungjillin dhe se të dyja shpalljet ishin të korruptuara nga njerëzit. Ajo që Allahu dërgoi për të udhëzuar njerëzit përfundoi duke i mashtruar njerëzit, duke i bindur të krishterët se Zoti është një trini dhe se Jezusi vdiq në kryq për mëkatet. Natyrisht, ne duhet të habitemi kur muslimanët na thonë se Tora dhe Ungjilli janë ndryshuar, sepse Kurani thotë se askush nuk mund t'i ndryshojë fjalët e Allahut. Surja 18, ajeti 27. Dhe lexo atë që të është shpallur nga libri i Zotit tënë. Nuk ka njeri që mund t'i ndryshojë fjalët e tij dhe ju nuk do të gjeni asnjë streh përveç tij. Dhe përsëri, ju mund të ecni deri në 10 miq musliman, 10, 10 nga 10 nga miq tuaj musliman nuk e kanë lexuar këtë më parë. Ata nuk e dinë që është këtu. I njëti kapitull sureja 5 ajete 68. Tuaj, o ojftar të librit, nuk keni asnjë bazë për të qëndruar nëse nuk qëndroni të patundur ndaj Tevratit, Ungjillit dhe të gjithë shpalljes që ju ka ardhur nga Zoti juaj. Shumë e çuditshme për të thënë nëse ai mendonte se Tora dhe Ungjilli ishin të korruptuar. Ky ajet do të thotë vetëm se askush nuk mund ta ndryshojë Kuranin. Por ajeti nuk thotë se askush nuk mund ta ndryshojë Kuranin. Ai thotë se askush nuk mund t'i ndryshojë fjalët e Allahut. Dhe Tevrati dhe Ungjilli, sipas Kuranit, janë fjalë të Allahut. Nëse Ungjilli është i korruptuar, ne vetëm mund të pyesim veten pse Kurani thotë se të krishterët e kishin ende Ungjillin gjatë kohës së Muhamedit. Shumë musliman u thonë të krishterëve diçka shumë të ndryshme. Ata thonë, ne nuk besojmë në librin tuaj sepse është i korruptuar dhe Zoti juaj është një Zot i rrem. Nëse muslimanët urdhërohen të thonë se besojnë në atë që na është shpallur, pse në vend të kësaj ata thonë se nuk besojnë në Bibël, të vetmen shpallje që kemi? Dhe nëse ata urdhërohen të thonë se Perëndia ynë dhe Perëndia i tyre është një, pse në vend të kësaj ata thonë se Perëndia ynë është një Zot i rrem? Kurani i urdhëron muslimanët të thonë të krishterëve, ne besojmë në atë që na është shpallur neve dhe në atë që ju është shpallur juve. Zoti ynë dhe Zoti juaj është një dhe ati ne i nënshtrohemi.
Kurani pohon qartë se Ungjilli është autoritar për të krishterët, dhe kjo ka kuptim vetëm nëse autori I Kuranit besonte se të krishterët kanë fjalën e Zotit. Por Ungjilli nuk ishte vetëm autoritar për të krishterët. Ishte gjithashtu autoritative për vetë Muhamedin dhe, për rrjedhoi, për muslimanët. Një ditë, Muhamedi filloi të kishte dyshime për shpalljet e tij. Në përgjigje të këtyre dyshimeve, Allahu e urdhëroi Muhamedin për të shkuar te njerëzit e librit, çifutët dhe të krishterët për konfirmim. Duke verifikuar atë që është para tij, sipas këtij përkthimi, dhe ai e shpalli Torën dhe Ungjillin më parë, një udhërrëfyes për njerëzimin. Vini re edhe atje, Tora dhe Ungjilli u shpallën si një udhërrëfyes për njerëzimin. Mirë, ai korruptoi apostulli Paul? Muslimanët sot sillen sikur Kurani është në gjykimin e Biblës. Meqense Bibla bie ndesh me Kuranin, muslimanët supozojnë se Bibla duhet të refuzohet. Por në Kuran është pikërisht e kundërta. Bibla qëndron në gjykimin mbi Kuranin dhe vetë Muhamedi mund t'i konfirmonte zbulesat e tij vetëm duke kontrolluar nëse ato përputhen me shkrimet e ithtarëve të librit. Meqense Muhamedi vazhdoi të predikonte Islamin, ai me sa duket nuk e mori kurrë këtë test shumë seriozisht. Nëse do të kishte shkuar te ithtarët e librit në kërkim të konfirmimit, do të detyrohej ta refuzonte Kuranin, sepse Kurani I vë muslimanët në një dilemë të pashmangshme. Duke pohuar shkrimet të shenjta që kundërshtojnë mësimet e tij thelbësore, Islami vetë shkatërrohet. Prandaj, muslimanët që nuk duan të besojnë në një fe që vetë shkatërrohet, do të duhet të gjejnë një fe të re. Nëse Ungjilli është I korruptuar, ne vetëm mund të pyesim veten pse Kurani thotë se të krishterët e kishin ende Ungjillin gjatë kohës së Muhamedit. Surja 7, ajeti 157. Ata që ndjekin të dërguarin, profetin e pashkolluar, të cilin e gjejnë të përmendur në shkrimet e tyre të shenjta, në Tevrat dhe në Ungjill. Janë ata që do të përparojnë. Si mund të gjenin të krishterët Muhamedin të përmendur në Ungjill, kur Ungjilli supozoi se ishte I korruptuar shekuj më parë, apo thot Allahu se ne e gjejmë Muhamedin të përmendur në shkrimet tona të korruptuara, por ne nuk e gjejmë Muhamedin të përmendur fare në shkrimet tona, përveç se si pjesë e një paralajmërimi të përgjithshëm për profetet e rem që vijnë për t'i larguar njerëzit nga Ungjilli. Dhe nëse do ta gjenim Muhamedin të përmendur në shkrimet tona, si do ta dinim se kjo nuk ishte një nga pjesët e korruptuara? Dhe meqense shkrimet tona bien ndesh me Islamin, përse Allahu do t'u drejtojë atyre si dëshmi për Islamin? Por Allahu shkon shumë më larg se kaq. Ai urdhëron të krishterët të gjykojnë sipas Ungjillit. Le t'i inkurajojmë miqtë tanë musliman që t'i binden Ungjillit siç urdhërojnë të dyja fetë tona. Nëse Ungjilli është fjala e Zotit, Islami është I rrem. Nëse Ungjilli nuk është fjala e Zotit, Islami është I rrem. Sido që të jetë, Islami është I rrem. Ky është një problem mjaft I madh.